bushën 25 vjet, që në skenat e botës nuk tingëllon më zëri mrekullueshëm i aktorit të madh Aleksandër Mojsiu. Por nëse zemrët i pushoj së rakuri, nëse trupi ti u doqë në i krematorje të Vjenës, kujtimi ti mbetit i pashlyrë në dërshekuj, jo vetëm për në shqiptarët që kemi bashkëtetar, por dhe për të gjitha rrethet artistike të botës. Që për e qindra vjetësh, familje Mojsive banonte në qytetin e lashtë të Kavajës. Në një rrugë që dhe sot mban emrin e Mojsive, ndodhet kjo shtëpi ku lindën e jetuan stërgjyshrit, gjyshrit dhe babai Aleksandër Mojsiu. Dhe në këtë kishtë të Kavajës, ata kryen rritin fetar të pagëzimit. Por Aleksandri nuk lindin Kavaj, ras në Durrës, ku vendos babai i tij Mojsi Mojsiu, para se të merrte rrugën e vështirë të mërgimit. Gjati, mbasi nuk ecnin mbar punë dhe tregtisë në Durrës, shkoi në qytetin e Triestes, ku u martua me Fiorentinin Amali de Rada. Në Trieste, në 2 prill 1880, lindi dhe Aleksandri. Por Mojsi Mojsiut nuk i shkuan punët mbarë. Më 1884, ajo kthye përsëri në atë vend, në Durrës, bashkë me Aleksandrin e vogël, që poshtë e kishte mbushur 4 vjeç. Ja Durrësi fillimi të shekullit tonë. Mbi muret shekullore të durrakionit të lashtë, ndodhet shtëpia ku Aleksandri kaloi fëmijën e tij. E heshtur, shtot kjo dhomë, por dikur zëri fort i Aleksandrit të vogël, i jep të gjallëri çdo gjëje. Duart e tij të shkafta ngroheshin në këtë mangall, dhe slimin të qetë asë dhe këtë sahat që ndodhe mbi oqak. E shkatësin, zërin, zgjuarësin e Aleksandrit të vogël, i njohte dhe kjo shkollë, që në atë po quaj shkolla e Grekut. Këtu ai mori arsimin e parë. Këngët e zëri ti, o shtimi dhe në rrugët e qytetit, nga i kalonte për të shkuar në shtëpi, e shpesher dhe në dyqanin e tijatit. Lodrat me shokët e ti të Durrësit dhe miqësie me ta nuk zgjatën më shumë se 5 vjetë, sepse familje ti u nisë përsëri për në Trieste. Por atë dheu i ti i dashtur, i mbeti në kujtesi pashlyer, gjerë sa mbylli sytë për gjithë një. Mbas 9 vjetësh, kur tashmë ishte djalosh dhe vazhdonte mësimet e mesme, u kthye edhe një herë në atë vend me rastin e martesës së motrës së tij Melanie. Në fillim të shekullit 20, me gjithë familje, ajo vendos në Vjenë, e cilë në atë kohë ishte një qendër me rëndësi botërore në jetën kulturale. Këtu Aleksandri kaloi shumë vite të jetës së tij dhe fitoi famën si artist.
Në fillim Aleksandri deshti kushtoi kampus. Por pastaj Aleksandri hyri si figurant në Burg Teatr. Ai vendosi t'i kushtoi artit skenik. Rolet e tij të para qëndre të pasigurta, por me gjithë këtë, në të dukej forca e temperamentit të tij si aktor që do të shpërthente më vonë. E vështirë që rruga e skenës për të, por Aleksandr Mojsiu, me vullnetin që karakterizonte dhe me ndihmën e regjizorit të madh gjerman Max Reinhardt, i ngjiti me guxim shkallët e vështira të skenës. Akoma dhe sot shkruan artikuj që flasin për forcën e tij artistike dhe për mënyrën e mrekullueshme të interpretimit. Duke shfletuar këtë revistë teatrale të Republikës Demokratike Gjermane, gjen një artikull ku flitet për interpretimin që Aleksandr Mojsiu i bënte rolit të Franz Morit për disa vjet në radhë. Ky është Franz Mori, i krijuar nga Aleksandr Mojsiu në 1904. Fjalët më të mira thot për interpretimin e tij poeti gjerman Georg Herrmann. Ai me entuziazëm përshkruan stilin e mrekullueshëm të aktorit. Dhe ja, roli i Franz Morit 24 vjet më vonë, në 1928. S'ka dyshim, thuhet për paraqitjen e tij në Salzburg, se Mojsiu paraqiti Franz Morin e tij, të parin dhe ndofta të vetmin Franz Mor të teatrit gjerman. Fillimi i veprimtarisë Aleksandr Mojsiut mund të konsiderohet përpjekje me prirjen e realizmit. Kjo rrethan dikoi mjaft në të ardhmen e këtij artisti të madh. Dhe Aleksandri që në kostumin e tij të përditshëm duke si çdo qytetar i thjesht, transformoi krejtësisht kulturën në skenë. Me artin, me zërin e tij të mrekullueshëm, ai tërhoq admirimin e qindra mijëra spektatorëve. Në skenë, ai kishte shkatësi trupore, fuqi tërheqëse, forcë të mbrëmshme, sentimente të fuqishme dhe mimik të tillë shprehse, sa jo vetëm bënte provehte masën e spektatorëve, por të rritë dhe mobilizonte dhe partnerët e tij, të cilët e shikonin jo si kolegun e tyre të përditshëm, por si personazhin që ai mëshironte. Si çdo artist i madh, edhe Aleksandri kishte rolet e tij të preferuara, ku ai më tepër se kudo vinte krejt vehten, gjithë zemrën e tij. Rolin e Romeos, ai interpretonte me aq ngrohtësi të pathos, sa bënte të dilte më shumë në relief jo vetëm dashuria e tij e vërtet për Julietën, por dhe trimëria e tij. Në rolin e Markezit Posa, a jepte një tekst të tillë interpretimit të tij, sa e bënte këtë personazh një apostull të njerëzimit të shliruar. Reisen fallen. Sie werden nicht von hohen Tausend aus ihren Ländern froh und arm. Verbürgert sind sie verloren für den Glauben, war ihr Ehelster. Mit offenen Mutterarmen empfing sie fliehenden Elisabeth und Burs verblüht durch Zwinze und das Land des Britannien. Dhe zëri ti, jash zakonisht melodios, tingloj në skenat e gjithë botës, dhe ma gjepsi mira spektator. Sich verblüten, sie wollen pflanzen für die Ewigkeit. Und den Tod. Ein so erzwungenes Werk wird seine Schöpfergeist nicht überdauern. Denn umsonst haben sie gebaut, umsonst den harten Kampf mit der Natur gerungen, umsonst ein großes königliches Leben zerstörenden Entwürfen hingeopfert. Der Mensch ist mehr als. Big Artist, ma, nuk i drejtuan sy vetëm njerëzit e teatrit, por dhe ata të kinematografisë.
Александр Мойсеев, «Море песен», мяфт-фильма. Флорентино де Медичи, ishte filmi fundit ku e interpretoi. Ngjarjet e këtij filmi zhvillohen në Firenze, ku populli vuan në nënshtypin tiranike të dukës. Shërbim të dukës është dhe Lorenzo, rolin e cilit e interpreton Aleksandri. Monsignore, aiutateci, siate generosi! Në këtë episod të filmit, fillon dhe shtjelojnë ngjarje që nxjerrin figurën e vërtetë të Lorenzos. Dukës i sillin për të dofryer një vajzë të re, që është e fejuar njërit prej rojeve të pallatit. Djaloshi nuk mund të detyrojë këtë fyerje që i bëhet. Jeta e tij shpëtohet në sajtë ndërhyrjes së Lorenzos, i cili, siç do ta shohim më vonë, ka planet e veta. Në Verishë ai sjellën prej kafshëve të dukës, dhe sa e ndryshme është dashuria e Lorenzos për bashën e tij Bianc. Lorenzo, që duket sikur i shërben dukës, vjen përbrënda nga urrëtia për gjakpirësin e popullit. Ai urren dukën, por këtë nuk ka shpreh as kundërshtarëve të tij kur merr pjesë në mbledhjen e tyre. Potete diventare duca e t'occorsero anni perché voi apriste gli occhi sull'errore che avevate commesso. Io no, no, io capisco. Infatti, comprendeste così bene che il duca non poteva desiderare servitore più devoto. Non ve ne auguro un altro simile. E allora perché non sei con noi? Perché non getti la macchia? Perché un'insurrezione è impossibile, messer Filippo. A chi vi seguirete? Ma no! Voi ci avete traditi. Ma io sono il solo che vede lontano. Tu non ami Firenze? Del vostro amore, no certo, è più dannoso dell'odio. Allora agiremo da soli. E capite tutti negli artigli del Vargello. Messeri, messeri, è quasi l'alba. Un'ultima volta, Lorenzo. Vuoi essere dalla nostra parte? Dimentico tutto e ti assolvo. No. E allora che si compia quanto è nel destino. Qualunque cosa accada, saremo sempre sicuri di non trovare difetto. Di là. Në episodin e fundit filmit, ndërsa populli është në fest, Lorenzo i ka pregatitur të gjithë rrethana për vrasjen e dukës. Gjakpirësi ka ardhur këtu për të shtënë në dorë të dashurin Lorenzos, Biancën. Potrebbe offendere il suo pudore. Por ato e presin këtu të tjerë njerëz. Ditemi që. Ricordati l'oltraggio fatto alla tua anella. E il suo carne è fresco. Aleksandr Mojsiun, skena e teatrit,
ishte vend i preferuar që dhati famë dhe lavdi. Me sukses të madh, ai paraqiti rolin e Fedjas në Kufoma e gjallë Leon Tolstoj. Fedja e krijuar nga Mojsiu është tipiku i njeriu të mundur shpirtërisht, i njeriu që nuk i don asnjëri të keqen, dhe që sakrifikohet për lumturinë të tjerëve. Fuqia artistike e Mojsiut në rolin dupetatit në Mjeku para Dilemës është e barabartë me fuqinë poetike të Bernard Shawit. Roli tretë i madh i këtij artisti është ai i Hamletit. Dëgjoni pjesën e parë të monologut të Rosh apo të mos Rosh. Oder die Schwachsenen gegen eine See von Fladen, durch Widerstand sie enden. Sterben, schlafen, nicht sein. Und zu wissen, dass ein Schlaf das Herz geht und die tausend Schwefe endet, die unser Fleisch des Herz heilt, ist ein Ziel, auf innigste zu wünschen. Sterben, schlafen, schlafen, vielleicht auch träumen. Ja, Babi, was um den Schlaf für Träume kommen mögen, wenn wir den Raum des Irrchen abgeschüttelt, das singt uns still zu stehen. Në poezinë Era e Nëndorit të Emil Veraren, përshkruhet një ditë ashpër për Nëndori. Vogelmesser, die Äste gedeckten, verbeißt der wütende Wind. Das knarrende Eisen verspeist und passt den versteckten Lawinen Schnee vom vergangenen Jahre und treibt ihn auf flohweißen Haare. Der wilde Novemberwind. Që mbas një fortune kanë nevojë për qetësi, ashtu dhe Aleksandër Mojsiu, për qetësuar rrëveshjen e ndjenjeve që i bënte të shpërthenin në skenë, shkonte shpeshherë për të çlodhur në parkun e Vjenës. Në këtë stol, ai kalonte disa çaste prehje. Por prehjen e qetësinë më të madhe mbas punës së lodhshme, Aleksandri e gjende në shtëpinë e tij që ndodhe në qytetin e vogël të Metlingut, 40 kilometra larg Vjenës. Këtu ai kaloi shumë vjet të jetës së tij. Ky plak ka shërbyer dikur si kopshtar pranë familjes së artistit të madh. Në dhomën që ka dritare në atë lartë, tregon ai, artisti pregatiste role. Kurse në dhomën që ka dritare në katin e mezit, mblidhe për të ngrënë bashkë me familjarët që i donte dhe respektonte shumë. Fotografitë në njojnë me ambientin ashtu si që ishte në atë kohë. A i preferon të qëndron në këtu qovë dhe atëherë,
Kuraama ndodhe në Itali dhe efton të të vinte pas për të njohur një atë të dy bas Shqipërisë dashtë. E shoqja, Johanna Tervin, të cilën e pat jo vetëm bashkëshorte, por dhe partnere në shumë role. Aleksandr Moisiu, me gjithë se lindi dhe jetoj jashtë, nuk e harroj atë dheun e ti, dhe kur për të tjerët nuk ishte e kjartë nacionaliteti ti, a i kërkoj që të njëj në shtetësia shqiptare. Në vletorin zyrtare të prillit 1934, gjindet vendimi për kasës për dhënje në shtetësie ati dhe të shoqës Johanna Tervin Moisiu. Ky vendim është transkriptuar në këtë regjistër që ndodhen pranë zyrës së gjendjes civile të rrethit të Durrësit. Qyshatherë, Aleksandri dhe Johanna Moisiu figurojnë në regjistrat e shtetasve shqiptar të lagjes Sallbek të Kavajës. Kudo që të ishte, Aleksandri me gëzim dhe kënaqësi takoi me shqiptarët, si që shmon kjo fotografi, ku ai duket midis shqiptarëve të kolonisë Bukureshti. Duke shletuar revistën Galerie që botoi në Vjen më 1920 nga Shoqëria e Studentëve të Shqiptar, gjen një reportazh nga një pritje e dhënë përndert artisti. Këtu ai shprehu dëshirën që të gjithë të rinjtë shqiptarë të studiojnë, sepse për ne, thoshte ai, është e nevojshme kultura. Dhe po në një bisedë tjetër me shqiptarët, ai pa thënë se regjimi më demokratik është ai republikan, ku nuk ka të pasur dhe të fuqishëm. Këtu, ai e kishte fjalën për Bashkimin Sovjetik, vend që mbas revolucionit ai e vizitoi më 1922 dhe 1924. Aleksandr Moisiu midis njerëzve sovjetik. Këtu si shpohonte ai, gjeti njerëzit që kuptojnë, qofshin këta ambiente artistike me të cilët bisedonte probleme të ndryshme të mjeshtrisë, ose me ofendjes shteti si Lunaçarski, nga takimi me të cilin kemi këtë fotografi. Njerëz të shjuar të teatrit sovjetik, ndërmjet tyre regjizori Konstantin Stanislavski e çmoni shumë bashkëdetarin ton. Më 1925, në një letër që i shkruante Moisiu, Stanislavski shkruante: njerëzit e mëdhenj dhe artistët si ju i përkasin gjithë njerëzimin. Pikrisht për këtë, ne ju konsiderojmë si shok të dashur tonin dhe si artistë të teatrit artistik të Moskës. Në udhimet tuaja nëpër Evropë, mos rrini për shumë kohë, por ejeni sa më shpejt tek ne, në teatrin artistik. Unë dëshiroj ju shok midis nesh për gjithnjë. На радио хранится уникальная запись. Монолог Фауста из одноименной трагедии Гёте в исполнении Александра Моисти. Dhe sot e kësaj dite, njerëzit sovjetik e dëgjojnë me kënaqësi zërin e tij të mrekullueshëm. Es Osterfeste, erste Feierstunde. Ihre Chöre singt ihr schon den tröstlichen Gesang, der einst um Grabesnacht von Engelslippen klang. Gewissheit einem neuen Bunde. Më 22 mars 1935,
Вдекє помушішме, ям вилиш від пердітмон в тій артистит мав. Александри Сухаруа венутот харойт кур. Кашили патролі патіс, рекомандон комітетеві націоналіт патіс, ті симбєт, тандерон куйтімін Александр Мойсил, артистит мав то популит шіптар. Da Klangswanungsvoll des Glockentonesfülle und ein Gebet war brünstiger genug, ein unbegreiflich holdes Sehnen trieb mich durch Wald und Wiesen hinzugehen und unter tausend heißen Tränen fühlt sich mir eine Welt entstehen. Emri, talenti Александр Мойсилов, ndërrodhe vlerësot veçanërisht nga artistët tanë, që sot i kanë të gjitha mundësitë për të zhvilluar aftësitë e tyre për të ecur në gjurmat e artistit të madh. Në të ditë jubilare, kur ne përkujtojmë Aleksandrin ton, gruaja e tij 75-vjeçare Johanna Mojsiu shkruan. Më vjen keq me gjithë zemër që smundem do të admiroj përparimin që ka bërë Shqipëria në këto vitet e fundit, të shikoj vendin që burri tim e donte kaq shumë.